Qendrat shëndetësore duket se shërbejnë më tepër për të lëshuar rekomandime apo receta për qytetarët, sesa për t'i ofruar shërbim shëndetësor. Në 95% të tyre mungon shërbimi laboratorik. Ato mund të jenë të hapura, por në 38% të rasteve mungojnë mjekët specialist. 90% janë të papërshtatshme për të pritur personat me aftësi të kufizuar, ndërsa shërbimi për gratë shtatzëna nuk ofrohet në 13% prej tyre. Të dhënat vijnë nga një vëzhgim i kryer me mbështetjen e USAID-it në 550 qendra shëndetësore në të gjithë vendin. Problem shumë i madh në qendrat shëndetësore ishte fakti që 38% e mjekëve nuk ishin prezent në qendrën shëndetësore në momentin e hapjes së qendrave shëndetësore në Shqipëri. Infermieri në 94.54% të qendrave shëndetësore. Gjithashtu problem shumë i madh ishte fakti që pagesat për shërbimet në qendrat shëndetësore nuk ishin të shfaqura dukshëm. Ndërkohë që rreth 15% të qendrave shëndetësore rezultojnë të mbyllura përkohësisht për arsye të ndryshme. Raporti evidenton se problemet më të mëdha u hasën në Vlorë, Gjirokastër, Kukës dhe Lezhë.